Ju përshëndes nga special report i ditës sot me shikues të ABC News, si që njëftuan dhe grafikat, do të flasim për një zhvillim të momenteve të fundit në niset kësaj hapsire informative për një ngjarje dhe atë se çfarë ka ndodhur në Elbasan, ku pas ditën e sot me forcat Renea, në këtë qytet kanë zhvilluar kontrole në tregun e frutave perimeve, i cili është në pronësi të Suel Çelës, që vion të jetë në kërkim nga organet lizbatuese. Burimet thonë se kontrolet janë zhvilluar për lokalizimin e ti, pra në kuadrë të kërkimeve dhe gjetjes ti, dhe njoftohet se janë shoqëruar deri në këto momente 5 persona, informacionet më teshme mund ketë në minutat apo në orët në vijim. Deri tani, këto janë ato se çfarë raportohen në Elbasan, ku Reneat kanë zhvilluar një kontrol me urdhër të spakut. Rikthehemi ndërkohë në temën me për cilën do të flasim sot në special report. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka denoncuar regjistrimin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të kandidatit Qerim Ismailaj në zgjedhjet e 14 majit për Mallakastrën. Bardhi i paralajmëroi se Partia Demokratike do ta ankimojë në kas regjistrimin e kandidatit socialist. Si kundër opinioni publik është dëshmitar, me një denoncim të dy viteve më parë të Partisë Demokratike, rezultoi që kryetari në detyrë i bashkisë së Mallakastrës Qerim Ismailaj ishte i dënuar me 3 vite burgim në Greqi. Edhe pse mohoi dënimin, Prokuria dhe Gjykata Shqiptare vërtetuan se denoncimi i Partisë Demokratike ishte i vërtet dhe se i përzjedhuri i Edi Ramës për Mallakastrën ishte një ish i dënuar me 3 vite në Greqi dhe që ishte fshehur autoriteteve greke të drejtësisë. Në muaj shkurt të këti viti, Gjykata e Posaçme kundër korupcionit dhe krimit organizuar e gjeti fajtor Edi Ramën e Mallakastrës, shtetasin Qerim Ismailaj, duke e dënuar për falsifikim të formularve me 6 muaj burgim. Gjithashtu, dua të informoj opinionin publik që brënda ditës sotme ne do të depozitojmë edhe ankim pran Komisionit të Ankesave në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me qëllim zbatimin e përpikt të ligjit të dekriminalizimit. Një tjetër sinjalizim është ai për Shijakun, ku socialistët kanë kërkuar që kandidati i Foltores për bashkinë Shijakut të përjashtohet nga zgjedhjet pasi akuzohet nga socialistët si trafikant droge në Zvicër. Vet Tusha, kandidati në fjalë, thotë që nuk është dënuar me letra, ndërsa prokuroria thotë se nuk ka marrë ende një përgjigje për të. Partitë ndërkohë vazhdojnë të kandidojnë njerëz me probleme morale me ligjin. Sali Berisha dhe Ilir Meta po kandidojnë në 14 maj, një person i cili është dëbuar nga Zvicra. Edhe pse Partia Socialiste kërkojë çregjistrimin e kandidatit për Shijakun, KQZ-ja e la atë në listë, duke thënë se prokuroria nuk ka mbyllur hetimin për Rezar Tusha. PS-ja referuar informacioneve mediatike, thotë se Tusha është përfshirë në trafik droge e duhet të përjashtohet në zbatim të ligjit të dekriminalizimit. Por akuzat ndaj kandidatit për Shijakun nuk janë të reja. Ai u vu në qendër të vëmendjes edhe në vitin 2021, kur Lulzim Basha e kandidoi për deputet. Me që vet Tusha e kishte deklaruar dëbimin, KQZ-ja e dërgoi për verifikim të thelluar. Por pas 2 vitesh, prokuroria nuk ka ende asnjë konkluzion. E pyetur nga ABC News, prokuroria e përgjithshme thotë se Tusha është ende nën verifikim. Siç shpjegon sektori i dekriminalizimit, autoritetet gjyqësore zviceriane kanë refuzuar t'i kthejnë përgjigje kërkesës së prokurorisë son, për shkakun se informacioni që ishte kërkuar nuk lidhej me ndonjë proces penal ndaj Tushës. Por prokuroria thotë se po përdor rrugë të tjera për të siguruar informacion dhe hetimin ndaj tij vijon. Teksa prokuroria po kërkon rrugët, vet kandidati ka hedhur një hap. Ku deklaroi se kam një kundërvajtje në Zvicër për shkelje të lejes së qendrimit. E kanë kot, do më kenë përballë me 14 maj. Jo vetëm si kandidat, por edhe si gardian të votës së lirë. Sidoj që të shkoj ky proces, rekordet kriminale po lën shenjë edhe në këto zgjedhje. Nga njëra anë, opozita akuzon kandidatin e socialistëve në Kuqov si të inkriminuar, ndërsa vet ajo
Ka në listë një person i cili dihej prej 2 vitesh se kishte probleme. Dhe pyetja thjesht në fund, dëbim, dënim, me apo pa dokumente, ngelet pa përgjigje. Pas 8 vjetësh debat për dekriminalizimin dhe 4 palë zgjedhjesh, partitë politike e kanë më të lehtë të gjejnë kandidat me njolla, edhe nëse jo penale, me njolla morale. Një tjetër zhvillim i fundit është kryeministri i vendit, Edi Rama, i cili pak momente më parë ka bërë një reagim në lidhje me presidentin e ri të Malit Zi, urime presidentit sapo zgjedhur të Malit Zi, Jakov Milatovic, thot Rama, dhe mbështeta domethënë se që ai mori nga zgjedhësit u ktheft në sa më shumë mbarësi për vendin fqinj, me cilin a lidh pas gjithshmërisht e shkuara, e sotmja dhe e ardhmja. Kthehemi sërish në studio për të kaluar tek momentet dhe hapësira që ne i kushtojmë bisedave dhe intervistave. Kam avokatin Redi Ramaj në studio, mirë se erdhët. Mirë se gjeta. I paraprim nëpërmjet materialeve tona që ne transmetuam bisedës që do të zhvillojmë bashkë, në fakt janë të paktën dy raste që po kthejnë politikën në luftë dhe në debat tek dekriminalizimi. Teknikisht në raport me ligjin, nga rasti në rast ka ndryshime. Partia Socialiste ka pretendime për kandidatin e Foltores, rithemelimit në Shijak. Partia Demokratike Zyrtare ka pretendime për Qerim Ismailin. Nga sa i keni ndjekur ju në cilin rrafsh dhe në çfar pozicione mund vendosen se cila? E pare i herë për opinionin publik, mendoj që është shqetësuese që njerëz cilët kanë probleme me ligjin, qofë në Shqipëri, qofë jashtë Shqipërisë, vendosen si kandidat. Qofë për zgjedhjet lokale, tashmë qofë për zgjedhjet qendrore në vitin 2021. Pra me miratimin e ligjit për dekriminalizimin që njihet ndryshe, për pasërtinë e figurave të personave të cilët kandidojnë në funksione publike, duhej që kjo praktikë të kishte marrë fund. Pra, asnjë nga partitë, jo vetëm Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, po as partitë tjera, të mos kandidojnë persona të cilët kanë probleme me ligjin, qoftë në Shqipëri apo qoftë jashtë, duke theksuar dhe dënime të ulta, por dhe dënime të larta, duke referuar ligje se e ka përcaktuar se për çfarë dënimesh ndalohesh. Dhe në rastin tjetër është dhe mos deklarimi në formularin përkatës të KGZ-s kur ti kandidon si kandidat. Pra, Zoti Qerim Ismailaj, nëse do kthehemi te pyetja juaj për ta ndarë, ka bërë dhe një gabim tjetër plus, ose me dashje apo pa dashje, nuk e di, ka marrë dënim për këtë, por mos deklarim në formular të dënimit të tij në Greqi. Pra, diferenca midis kandidatit të koalicionit Bashkëfitojmë dhe Zoti Qerim Ismailaj, Partisë Socialiste të Mallëkasrë, është se kemi edhe një dënim për Zotin Ismailaj në Shqipëri. Unë një gjë nuk kuptoj nga të dy partitë politike, duke pasur se ka shumë njerëz në Shqipëri, ka shumë njerëz të cilët kanë kontribut, kanë reputacion dhe brenda partive politike, dhe për zonën e Mallëkasës nuk e kuptoj pse pikërisht kandidohen njerëz të cilët kanë probleme me ligjin. Po, ndërkohë, ka konkretisht në rasti i Shijakut, Rezar Tusha thot ka pranuar që është dëbuar, por ama prokuroria jon, ABC-s, i ktheu përgjigje që jemi ende në verifikime sipër, sepse është ka vështirësit e ti procesi, paraqet vështirësit e ti. Pra, gjëja parë, duhet të çohet një kandidat kur pranon dëbimin? Kuptoj. Përse duhet të çohet në listën përpara zgjedhjes? Pra, unë e kuptoj situatën, pra, dhe unë ato desha të them. Pra, në momentin që ti ke shumë alternativa, si parti, janë dy parti shumë mëdha, dhe Partia Demokratike, ka mundësi zgjedhje, dhe nuk ka pse të kandidojë element që mund të lënë dyshime brenda ligjit, të cilat i ndalon ligji për dekriminalizim. I vetmi mundësi për Zotin Tusha, mendoj që është fakti që ka një dëbim dhe akoma nuk dim a ka dënim apo jo. Pra këtë nuk e dim dhe prokuroria nuk nga i thot. Prokuroria shqiptare prej vitit 2021, sepse në mos gaboj Zotin Tusha ka qenë dhe kandidat për si deputet në vitin 2021 në listat e Partisë Demokratike, duhet kishte kryer një hetim plot që kjo çështje mos mbetej në heshtje dhe mos mbetej pa përgjigje nëse ka dënim në Zvicër apo nuk ka dënim në Zvicër, sepse kjo do bënte diferencën për të vendosur nëse ndalohej nga organi KGZ-s apo jo. Në këto momente, nëse do ketë ankesë nga Partia Socialiste në Komision Qendror Zgjedhjeve për këtë kandidat, mund të dalë komisioni me një vendim duke parë hetimin, por gjithmonë duke referuar ligjit për dekriminalizimin, pra duke parë nëse ka dënim të jashtë të pa deklaruar nga Zoti Tusha. Po, ndërkohë, Zoti Bardhi tha sot për rastin tjetër, atë të Qerim Ismailajt, që ne do të bëjmë ankesë në kasë. Tani, teknikisht, ju jeni i fushës, si avokat, në këtë moment, sa vlen morali dhe sa vlen prezumimi pafajsisë, që është një parim shumë i fort në
Jo, mendoj që vlen të dyja. Me jetën juridike apo jo? Jo, pa diskutim. Pra secili është i pafajshëm deri në momentin që provohesh me vendim formës prerje i fajshëm. Ka një diferencë për zotin Ismailaj, ai ka një dënim dhe në Shqipëri. Pra përveç dënimit në Greqi ka marrë një dënim në Shqipëri, ka një dënim me kusht, është dënim punë komunitet me sadiun në referuar në 63 të Kodit Penal. Pra, kuvertimi i është dënuar fillimisht me 6 muaj, më pas i është zbritur 1/3 a 4 muaj dhe më pas 4 muajshi në bazë ligjit shqiptar i është konvertuar punë komunitet. Referuar ligjit, zoti Bardhe ka shpallur dhe në kërkesën e tij, dënimet 6 muaj kanë penalizime deri në 2 vjet për mos kandidim, për referuar ligjit për dekriminalizimin. A mund të interpretohet pjesa që dënimi nuk është 6 muaj, por është faktikisht punë komunitet, 40 orë punë komunitet, kjo ha diskutim, por mendoj që dhe kjo është e zavruar me pjesën tjetër të ligjit i cili shprehet që dënimet të cilat ulen për shkak të amnistisë apo për veprime të tjera, nuk merren konsiderat, por merret dënimi fillestar. Dhe në këtë moment, mendoj që qëndron fakti që ka një dënim 6 muaj edhe në Shqipëri dhe është e vështirë tashmë për KQZ-n duke referuar dhe ankimit që mund të bëj partia e zotit grupimit zotit Ali Bea për Partia Demokratike në KAS, mund të kemi diskutimi disë juristëve dhe të KAS-it për të vendosur a duhet të vazhdoj kandidimi i zotit Qerim Ismailaj për Mallakasën. Dhe kjo është dëmtim për partit politike që e kanë ofruar këtë kandidat. Duke qenë se janë njohur vetëm me rastin, po thoni, pra pa mbërritur një ankimim nga Partia Demokratike, në këtë mënyrë? Jo, duhet një ankim nga Partia Demokratike. Ata mund vendosin vetëm bas kërkesa, pra nuk mund vendosin kryesisht. Kryesisht besoj filtri parë që ka kaluar në komisioner, komisionerin e zgjedhur, pra në KQZ, besoj se ka kaluar, pra i është regjistruar si kandidat në ndjenjen time, sepse ka mbaruar afati, janë ndërzuar tashmë të gjithë kandidatët për kryetar bashkie në gjithë Shqipërinë. Kështu që ai është regjistruar aktualisht. Me kërkesën e Partisë Demokratike mund të kemi një diskutim në komisioner dhe më pas në komision dhe më pas në KAS. Dekriminalizimi kur u plotësua si kuadër ligjor, pra kur u qep, po themi këtë termin kështu, u pasi një fitore edhe politike, mbi të gjitha politike e Partisë Demokratike. Në këtë moment kur jemi në prag të nisjes fushatës zgjedhore, rikthehet kjo si temë ku pjesë është sërish dhe PD-ja, me të dyja pjesët e saj. Pra, kandidatët që përfaqësojnë njërën palë dhe tjetrën, bie më shumë përgjegjësi morale mbi të, duke qenë se po vjen sërish si temë? Si parti e cila nisi ligjin, nuk duhet ja lejonte vetes këtë. Pikërisht, në asnjë rast. Qoftë në vitin 2021, qoftë në vitin 2023 me zgjedhjet lokale, mendoj që Partia Demokratike duhet të kishte kandidatën më të pastër. Është çështje, nuk mund ta themi dot qartë sot nëse zoti Tusha është apo jo pjesë e ligjit për dekriminalizimin, sepse në momentin që nuk e thot vet prokuroria, atëherë kemi edhe ne të vështirë ta themi. Prokuroria ka të gjithë kapacitetet për të thënë që është apo s'është, është dënuar në Zvicër apo jo. Ka pasur 2 vjet kohë, besoj mjaftueshëm. Qartë, po, edhe dekriminalizimi si luftë në parlament dhe në komisionet parlamentare me kartën morale eci përpara, të paktën nga PD. Patjetër, morali mbetet Partisë Demokratike. Pastrojnë politikën. Morali i mbetet Partisë Demokratike, madje unë them që vetë kandidati dhe Partia Demokratike duhet dalin dhe thonë ose të vërtetojnë që nuk kanë dënim penal në shtetin e Zvicrës, se ky është qëllimi i ligjit. Qëllimi i ligjit është që për çdo person i cili kandidon funksione publike, të dali dhe të mbrohet në moment që ka dyshime dhe akuza ndaj atij personi, duke thënë që është i dënuar apo nuk ka respektuar ligjin, të dali dhe të mbrohet duke thënë që unë kam këtë ndalesë nga Zvicra apo nga çdo shtet tjetër apo nga çdo shteti Bashkimit Evropian dhe nuk kam dënim penal, sepse ky është qëllimi kryesor i ligjit. Pra nuk jam dënuar penalisht dhe më e rëndësishme është mos falsifikimi i dokumentave për aplikim në KQZ. Pra ti ke qenë korrekt si kandidat në plotësimin e dokumentacionit për ta çuar në KQZ. Është detyrë e jo vetëm e partisë që e ka, pra partia patjetër që e ka propozuar, sepse është partia e cila duhet ta kishte sigur themeli dekriminalizimin, duhet ta kishte gurin më të fortë betejës në këtë luftë. Por besoj nga gjitha partitë politike, sepse në momentin që kemi 30 vjetë që diskutojmë raste ka patur apo jo persona me precedent penal që të kandidojnë, kjo histori duhet merë të fund, njërë e mirë të shmë mendoj. E bëjnë do të partit, një koment fundit, e bëjnë do të partit një filter për para se të shkojnë në Komisionin Qendror Zgjedhje dhe kandidatët përfundojnë në listë? Jo, qytetarit. Është detyra e partive ta bëjnë filtrin. Pse? Sepse ato kanë të gjithë kapacitetet për të vërtetuar
pra nëse marim Mallakasën apo Shijakun, të dyja rastet, kemi persona me reputacion Mallakasër, kemi persona me reputacion Shijak, kush janë këta persona? Sepse Partia Socialiste dhe Partia Demokratike i një mirë gjithë strukturën e saj, i një mirë kandidatët, vetë antarët e zonës, antarët e këtyre partive në këto zona përkase, i njohin sepse janë zona të vogla, nuk janë zona që kanë popullsi shumë të madhe dhe mundësi për mos i njohin njerëzit, plus që Partia Socialiste dhe Partia Demokratike në DNA-n time mban regjistra dhe dokumentacione individuale për drejtues lart, pra për kryetar partie, për sekretar partie, për njerëz të cilët kanë një përgjegjësi të lartë politike në zonë. Dhe është detyra e tyre kryesore të verifikojnë të bëjnë atë filtrin e parë sepse e kanë detyrë morale me votuesin. Pra votuesi është ai i cili do vendosë në fund. Mund të vendosë të pranojë dhe një person i cili është i dënuar sepse mund të ketë reputacion dhe kredibilitet shumë të lartë, por kjo duhet i mbetet votuesit dhe ligji pastaj bën pjesën e vet, pjesën filtruese. Dhe në këtë moment mendoj që kanë të dyja përgjegjësi morale. Falenderoj shumë që ishe në studio sot. Faleminderit ju. I rikthemi edhe një herë ngjarjes për cilën raportuam pak më herët në Elbasan, ku tashmë kemi edhe pamje për të përcjellë dhe për të transmetuar. Pra, Renea ka zhvilluar pak minuta më herët, siç jemi njoftuar, një kontroll në tregun në pronësitë Suel Çelës, i cili aktualisht është në kërkim. Reneat kanë kryer këtë aksion, këtë kontroll sipas një urdhri të SPAK-ut. Njoftohemi, deri në këtë moment janë 5 persona të cilët janë shoqëruar nga policia dhe Reneat në kuadër të këtij operacioni që si qëllim kryesor ka patur lokalizimin dhe gjetjen e Suel Çelës, që mbetet një ndër personazhet kryesor në përballjen me organet ligjzbatuese dhe përgjegjësitë ligjore që ai ka. Pamjet që po shohim këto momente vijnë nga pjesa e tregut në Elbasan që është në pronësi të Çelës, ku edhe është zhvilluar aksioni pak momenteve më herët. Audrey Glover e rikthyer për të disatën herë si kreu i misionit vëzhgues të zgjedhjeve, ka deklaruar se do të takoj çdo faktor elektoral që merr pjesë në 14 maj. E shpallur dikur armike nga Sali Berisha, sot ajo ka marrë komplimenta prej tij. Po Glover nuk sqaroi ndërkohë nëse do të takoj atë apo kreun e koalicionit Ilir Meta. Sa herë ka zgjedhje, në Shqipëri vjen gjithmonë një emër, Audrey Glover. Misioni i vëzhgimit do të nxjerrë një raport të ndërmjetëm para zgjedhjeve, si dhe një, do të ketë një konferencë për shtyp ditën pas zgjedhjeve. Siç e kemi thënë edhe shumë herë më përpara, zbatimi i ligjit është po aq i rëndësishëm sa ligji vet, dhe zbatimi i ligjit varet nga vullneti për ta zbatuar atë. Implementation is dependent on the political will to uphold the law. Me mungesën e vullnetit të politikës shqiptare, Glover është ndeshur që në zgjedhjet e vitit 1996. Misioni i saj vëzhgues foli atëherë për zgjedhje të vjedhura dhe kërkoi përsëritje në 40 zona. Sali Berisha i përsëriti vetëm në 18 dhe i tregoi asaj derën. Në qoftë se raporti i zonës Glover do të merrej me seriozitetin më të madh nga qeveria dhe komunitetin nërkomtar, Shqipëria nuk do ishte kur në këtë gjendje. Këto fjalë lideri i Foltores nuk i ka për zgjedhjet e 1996-s, por për ato të 2021-shit. Kohërat kanë ndryshuar. Për Sali Berishën, të mbetur pa parti e pa vul e të izoluar ndërkombëtarisht, zonja Glover mund të jetë vetmja shpresë për kontakt me botën e jashtme. Të premten, kjo shpresë u bë konkrete. Ne me shumë kënaqësi kemi ndërmend të takohemi me cilin do që është i përfshirë në këtë proces zgjedhor. Nuk ka as dashuri, as armiqësi të përjetshme. Audrey Glover në zgjedhjet e fundit ka bërë një raport shumë profesional. Por, a do të ndodhë takimi Glover Berisha? A e konsideron Odir Foltoren një faktor pjesmarës në zgjedhje? Ndërsa Glover nuk dha shumë shpjegime, duket se sidoj që të jetë vendimi, Sali Berisha ka besim se do të jetë profesional si raportet e saj për zgjedhjet. Është raporti më profesional që mund të jetë shkruar në njëherë.
Disa demokrat kërkojnë që Flamur Noka të përjashtohet nga partia dhe kërkesa vjen për shkak se i besuari i Berishës ka firmosur që komunisti Marko Dajti të jetë kandidat në zgjedhjet e 14 majit. Kërkesa i është drejtuar Sali Berishës. Një kërkesë që ndoshta nuk e priste i ka shkuar në trye Sali Berishës për një prej besnikëve të tij, Flamur Nokën. Ka shkaktuar zemrim në radhët e demokratëve vetë deklarimi i tij si pjesë e Frontit të Majt për të mbështetur kandidimin e komunistit Marko Dajti në garën e kryeqytetit. Një taktikë elektorale kjo që duket se Berisha dhe të tij e ndërmorën në dëshpërim e sipër për të hequr sa më shumë vota nga Erjon Veliaj më 14 maj, në një kohë që Partia Demokratike është e ndarë dhe në kaos. Ipsen Elezi, antari PD-s, është ai që i ka treguar Berishës shkeljet e statutit me aktin e Nokës, numrin 2 të rithemelimit. Mbështetja dhe vetë deklarimi si përfaqësuese një partie që e quan veten trashëgimtare të PPSH-s është një fyerje për çdo antar dhe simpatizant të saj, si dhe një përbaltje në sy të opinionit të PDSH-s. Flamur Nokës ai drejtohet me fjalën shok, sipas mënyrës që komunistët i drejtoheshin njëri tjetrit dhe kërkon përjashtimin e tij nga antarësia e PD-s. Kryesisë së PDSH-s dhe kryetarit të saj zoti Sali Berisha të marrin masën e përjashtimit nga antarësia të sekretarit të përgjithshëm të saj, shokun Flamur Noka. Një vendim që Berisha nuk do të marrë, rikthimi i tij shkeli të gjitha rregullat. Rregulli vetëm që nuk shkelet është vetë ai. Partia Socialiste ka ndryshuar strategjinë e saj elektorale duke vendosur të mos mbaj për momentin mitingje të mëdha për zgjedhjet. Kryesia ka miratuar një format tjetër bazuar në takime të vogla dhe modeste për të shpjeguar njerëzve punët e mira të qeverisë dhe për të shmontuar opozitën si të paaftë dhe të kompromentuar. Një fushat dietike. Është kjo strategjia miratuar nga kryesia e Partisë Socialiste që bëri një plan aktivitetesh drejt 14 maj. Por kjo agend nuk përfshin mitingje madhështore, as sheshe të mbushura plot e të zhumshme, por takime të vogla me njerëzit për të reklamuar punët e qeverisë. Kemi menduar që mos bëjmë aktivitete në fillim të mëdha masive, nuk duam të bërtasim, duam të tregojmë njerëzve se çfarë punë dim të bëjmë dhe çfarë është duke bën Shqipëri, kështu që kemi menduar një strategji tjetër. Kryesia e Partisë Socialiste miratoi edhe strategjinë e komunikimit, e cila fokusohet tek përsëritja e të gjitha punëve që ka bërë qeveria dhe bashkit në 4 vite, duke i mëshuar fort vendimit të fundit të qeverisë për të rritur të gjitha pagat në administratë. Evidentimit kudo në gjithë territorin e Shqipërisë, gjë që është konkrete, të shumë zhvillime pozitive që po ndodhin, pra ne shikojmë strategjinë e sigurisë të këtij vendi, zhvillimit të vendit, kurse pala tjetër ju e dini që nuk ka strategji, ka thjesht vetëm një slogan që është përmbysje revolucion, e cila nuk përkon me interesat e shqiptarëve në këtë moment historik që ata janë. PS do të fokusohet edhe te kundërshtarët për të bindur qytetarët se opozita nuk është një alternativë. Se ata janë vetë zhytur në atë rublë ruse, kështu që në këtë rast shqiptarët janë qartë dhe natyrshëm meritojnë t'ja u përsërisin, por strategjia jonë është strategjia, siç thash, e ndërtimit të ardhmes, e progresit që ka bërë Shqipëria. Socialistët hyjnë kështu në fushatën zyrtare elektorale me imazhin e një partie të pashqetësuar e të sigurt në fitore. Madje me Edi Ramën që nuk po nxiton të vesh bluzën me logon e PS-s e që ka në plan ta bëjë vonë turin elektoral. Rikthehemi në studio për një tjetër intervistë. Kam kënaqësinë bisedoj me gazetarin Skënder Minxhozi tani për zhvillimet që transmetuam në nisje të hapësirës tonë. Mirë se erdhe, zotë Minxhozi. Ne nisëm dhe prekëm dekriminalizimin sot, sepse ka disa cicmice midis partive që janë për të marrë seriozisht, por kanë dhe një farë, le të themi, detaj që sharak brenda, sepse nuk kishte pritshmëri dikush që të rikthehej sërish çështja e dekriminalizimit në debatin publik apo jo. Gjarlin, problemi i dekriminalizimit është një problem sa thelpsor, aq edhe i zgjidhur keq e në mënyrë antikushtetuese. Le të bijem dakord që fillim, është një ligj i cili nëse dikush do të guxonte, po askush nuk guxon, ta çonte në gjykatën kushtetuese ose kudo në gjykatë evropiane, do të binte. Sepse askujt nuk mund t'i kufizohet e drejta një nga liritë bazë, ajo e të kandiduarit. Pra, të marrë pjesë në procesin politik elektoral të një vendit caktuar. Futet tek liritë themelore të duket sikur
po them diçka e cila është një sakrilegj disi, domethënë një tabu, sepse tillë kanë kthyer, por në vetvete dekriminalizimi është një ligj jo kushtetues. Tani me që është rënë dakord nga të gjitha palët që të aplikojnë një normë jo kushtetuese për të filtruar figurat ose emrat problematik, le ta themi të vërtetën deri në fund. Ky lloj ligji është si një lloj site mekanike që tenton të filtrojë dhe të mbajë të gjitha papastërtitë që mund t'i afrohen procesit politik dhe këtu e kemi fjalën pikrisht për ata persona me të shkuar kriminale, ata njerëz të cilët mund të jenë problematik pikpamje të financimit fushatave të tyre, të blerit votave, të presioneve, të dhunës ose të parregullsive të tjera që mund paraqiten dhe ne e dim që një proces elektoral ka shumë aspekte të cilat mund të shkojnë keq, sidomos në Shqipëri. Por duke thënë këtë, duke mshuar këtë aspekti, pra asaj që kjo është një pilul paracetamoli në një rast ku duhet një operacion, duhet bijem dakord edhe me tjetrën, që ky lloj ligji mund të filtrojë vetëm një pjesë të keqes që afrohet zgjedhjeve dhe institucioneve në Shqipëri, sepse e keqja më e madhe është brenda partive politike. Janë ata të cilat i kandidojnë këta persona, duke e ditur në pjesën dërmuese të rasteve. Përveç atyre rasteve ku realisht një person me një problem në një të shkuar shumë të largët, po themi fillim viteve 90, edhe mund të shpëtojë. Por vetë partitë e din çfarë po vënë në fletën e votimit. Dhe janë ato me mekanizmat e prishur të filtrimit, diskutimit, votimit të brendshëm të gjitha kandidatura dhe më pas dërgimit tyre në zyrtarisht KQZ, janë këto pra e keqja e madhe. Do të thotë, dekriminalizimi duhet të kishte filluar dhe duhet filloj që nga mekanizmat që inicojnë kandidaturat dhe jo vetë të kandidaturat. Kandidaturat janë pasoja. Shkaku është, si që pa e them, diku tjetër. Shkaku janë partit. Është kultura jonë e shprishur demokratike, ku një garë elektorale quhet e fitueshme vetëm nëse ti vëtë fortin e fshatit. Vetëm nëse ti vëtë më të keqin e lagjes apo të zonës elektorale, sepse a i mbledh vota. A i disponon parat për t'i bler votat, për të bler banderolat, për të bërë mitingun, për të bërë zhurmën dhe ahengun lagje. Pra, janë gjithë këto element të cilat ne na çojnë tek burimi i të keqes që nuk janë vetë kandidatët. Vetë kandidatët janë pika terminale të keqes. E keqja është me kulturën, siç thash, të shprishur dhe të formalizuar krejt të partive politike, ku debatet e brendshme, garat, diskutimet nga baza deri në qendër, diskutimet e forumeve të partive, janë të gjitha procese fiktive, sepse në fund fare, si që ne kemi vënë në duke shumë e shumë herë, besoj dhe juve gjatë tyre viteve, listat i bëjnë kryetarët natën e fundit të afatit të paraqitjes kandidaturave në KQZ, dhe askush në parti, shumë pak në parti i dinë se çfarë janë listat. Do më thënë, ky është një realitet që ne e jetojmë. Kotë fshihemi pas gishtit. Dekriminalizimi është thjesht kurimi i simptomave të smundjes, por jo shërimi i smundjes. Audrey Glover, do të kryesoj sërish, po ndrojmë temë, ekipin e vëzhguesve ndërkombëtar për zgjedhjet, ka një detaj mjaft interesant, sepse ka patur një marrëdhënie urrëtie dhe dashurie me Sali Berishën, ish kryeministër, ish kryetar i Partisë Demokratike. Megjithatë, u fol në ujrat ftohta nga ana e zotit Berisha një koment gjatë ditës së sotme në lidhje me riardhjen e saj, por bëri lajm një deklaratë zonjës Glover që tha do të takoj çdo faktor që është i regjistruar në zgjedhje. Mbetet për të parë nëse do të takoj zotin Berisha apo zotin Meta, pak nga ana e koalicionit të tyre. Faktori i regjistruar në zgjedhje është praktikisht është një përgjigje negative, por mbetet të shihet. Sepse Zoti Berisha formalisht nuk figuron si faktor i regjistruar në zgjedhje. Kandidatët e tij po, por kandidatët e tij kanë marrë firmën e drejtuesve të Partisë Lirisë për të paraqitur. Formalisht e kam fjalën. Por duke u kthyer ke Audrey Glover, ju besoj i kujtoni të gjitha episodet dhe vetë në kronikat që ju transmetuat, ato dalin mjaft qartë. Në qoftë se sot ka një eksperte të gjithë trajektores shkatrimtare të Sali Berishës mbi zgjedhjet,
kjo është Audrey Glover. Qofse doni një njeri në rruzën toksor, që ta njohë me rënjë dhe me dhëmballë, se çfarë ka ndodhur me zgjedhjet në këtë vend dhe ndër tjera për këtë shkak, edhe se problem kanë zgjedhjet me Zotin Berisha, kjo është Audrey Glover. Pra është një personalitet që na ka shoqëruar qysh në proceset shumë problematike të viteve 90 dhe më vonë, dhe për këtë arsye dhe për të shkak pozicioneve që ajo ka pasur në... Të që në arkiva e zgjedhjeve shqiptare. Arkiva fix është një arkiv e zgjedhjeve shqiptare, mos thoni më tepër, kjo është shumë e vërtet. Pra është një njeri i duhur në vendin dhe në kohën e duhur. Besoj se është një person raportin e cilit përveç Berishës nuk mund ta hedh poshtë as kusht tjetër. Duke qenë se po flasim për zgjedhjet, ka një strategji të re nga Partia Socialiste për të për të ulur pak pompozitetin me cilin do të paraqitet zgjedhësve në këtë rast, qytetarëve. Si e shihni këtë? Ju kujtoj që Edi Rama mbasares pushtet në 2013, gjën e parë që bëri si kreu i Shumicës, ishte të imponoi për disa rregulla fushate, të cilat ishin shumë më spartane dhe shumë ortodokse, më të mbyllura, pra më modeste. Ju i kujtoni ahengjet elektorale nëpër qytetet e Shqipërisë, ku dukeshin si fanfarat e një cirku që shëtit nga një qytet në tjetër, kandidat që shkonin me orkestra, me 200 makina, etj., pra me podiume gigante, ose ato billboarderat e mëdhej nëpër buzën e autostradave që me fytyrat e kryetarëve të partive, etj. Rama i hoqi gradualisht gjithë këto. Ai ka qenë gjithmonë për një fushat elektorale më modeste, natyrisht edhe për shkak se unë besoj që ai ka alergji nga këto lloj formatesh, kaq të zhurmshme, por edhe për ta larguar pak atë instiktin mitingash të Berishës nga fusha e lojës. Nuk do ta provokoj një mjeshtër të vjetër të mitingjeve si Berisha, ta sfidoj me të njëjtën armë, sepse e di që Berisha në profesionin e mitingjeve është absolutisht ekspert. Nga ana tjetër, siç me drejt kronika juaj e pasqyronte, PS vjen në këto zgjedhje me vetësigurinë që i japin, jo vetëm sondazhet, por edhe një përçarje e thellë në krahun tjetër, por vjen edhe si një parti e nginjur, e ngopur, do të thonë një parti e cila është koshiente për pushtetin që ka, për pozitën dominuese që ka përballë një kundështari të përçarë dhe të dobët, dhe me shumë probleme, dhe për faktin se 60 nga 61 bashkit që ajo ka marrë 4 vite më parë pa garë praktikisht, sepse opozita u tërhoq, janë sot një aset me të punësuarit, me kapacitetet, me gjitha burimet financiare, cilat do të punojnë deri në ditën e zgjedhjeve, dhe është një aset të cilin pala tjetër nuk e ka dhe që me siguri po e vuan këto orë, kur ajo nuk ka një pjesë të bashkive të Shqipërisë. Ju falenderoj shumë që ishit. Falenderoj. Zakonisht fushatat elektorale i zmadhojnë akuzat politike, por sot Sali Berisha ka zgjeruar nivelin akuzave për inceneratorët në nivel ndërkombëtar. Ai ka akuzuar Erjon Veliaj se ka përfshirë në djegësin e kryeqytetit paratë e gardës së Republikës së Iranit. Unë e kam denoncuar këtë lidhjen me Iranin të Erjon Velis, si që jeni ju dishpitar, e kam denoncuar në mënyrë të përsëritur para gazetarëve. Erjon Velia nuk ka guxuar kur, nuk ka guxuar kur, të përgjeshtroj qovë dhe njëherë të vetme, denoncimin e kësaj lidhje të rrezikshme. Por tani rezulton se pronar kryesor në letra, në dokumenta i kompanisë incineratorit të Tiranës është Bruno Preseci, i cili në fakt ka për ortak një kompani për cilën thuhet se është po e ti. Pra, në dokumenta a i figuron ortak me 23%, por duke patur parasysh se
kompania tjetër italiane thuhet se është Poeti, ai shkon në një 80% aksioner i kompanisë së. Special report vjen në fund për ditën e sotme dhe si gjithë një përpara se të ndajemi ju kujtoj të klikoni dhe faqen tonë të internetit abcnews.al, aty gjeni të përditësuara zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota, por ndërkohë mund të na ndiqni edhe në radion ABC në 105 FM. Pas pak vjen Virtual Wars me Jeta Kasemin. Unë ju falenderoj për vëmendjen, miropafshim.